Mirëmëngjes edhe një herë. Mirë se erdhët në program, vazhdojmë që ndrojmë bashkë në të transmetim të përditshëm live. Ju e dini gjithmonë që ne jemi nga e ona në të premte nga ora 7 deri në orën 11, 4 orë të drejtë për drejta në ABC, me gjithçka çfarë ne përgatisim, me të ftuar, me personazhe, me gatime, me rubrika të tjera të veçanta dhe me këshilla. Unë e kam me shumë herë këtu jap këshilla dhe siç u thash pak më përpara, sot kam përshtypjen dhe duhet të kem vëmendjen e madhe të zonjave dhe zonjushave, pse jo, që janë duke na ndjekur në këto momente, sepse do japim këshilla për tendencat më të fundit në ngjyrën e flokëve, por edhe në prerje. Dhe kam zgjedhur për patur në studio një më të mirët që mund të kemi në treg, që është Olti Shulla. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes Alban. Edhe më të vjetrit në profesion. Po. Ë, jam i sakt. Tashmë jam bërë goxha vite, po. Olti, faleminderit që je sot në program. Faleminderit që jeni sot. Që më ftuat. Unë kam kënaqësi të madhe, realisht sepse mendoj që janë disa këshilla të nevojshme për t'ju dhënë zonjave që janë duke na ndjekur. Po, po. Se jo, dhe orari është i tillë ndërkohë që edhe nga më të mirët. Edhe një herë për ta thënë. Atëherë, po futem direkt në temë se kam përshtypjen ka shumë interes. Në fakt ma shpjego, është a kam të drejtë kur them që pranvera është fiks një sezon i mirëfillt për të filluar ndryshimin me prerjen e flokëve, me ngjyrat e flokëve, zonjat, është i tillë? Po, patjetër që po, sepse lëm pas edhe dimrin ndërkohë. Që dimri për shumë njerëz mund të jetë edhe i shëmtuar se nuk i favorizon. Aq më tepër për zonjat që flokët fillojnë dhe elektrizohen. Nga periudha e dimrit, nga i ftohti, nga lagështia, nuk mbajnë krefjet. Por është edhe një periudhë ndoshta si e zymt Alban që nuk të favorizon shumë që ti mund të dalësh, aq më tepër edhe në periudhën e pandemisë tashmë që kemi qenë dhe mendoj që pranvera është tjetër gjë totalisht. Fillon njeriu merr dhe pjesën e optimizmit të brendshëm që kërkon më tepër që të mbahet, fillon vishet më lehtëshëm, pse jo ne mezi e presim edhe pranverën, e kupton pranverën dhe verën se ndoshta janë stinë edhe më të mira. E vërtet, fillojmë edhe, siç e thash pak më parë, fillojmë edhe çelim edhe ne siç çel natyra. Po, pa diskutim. Mundohemi. Po mirë, nëse flasim për tendencat, po ndalem në, domethënë do ta ndajmë bisedën në dy pjesë, në tre faktikisht, por dy të parat janë këto në ngjyrë dhe në prerje. Nëse flasim për ngjyrat tani, cilat janë ngjyrat më in që kjo pranverë ka sjell si tendencë për pjesën e flokëve? Shiko, ngjyrat Alban në industrinë e modës janë deri diku janë po të njëjta. Vetëm thjesht ndoshta ndryshon termi, ndryshojnë emrat. Dikur ka qenë e kuqja, sot vjen e kuqja me pak fije më të lehtë. Kjo gjë ka qenë para shumë vitesh, mbi 10 vite më përpara Alban. Siç e shohim dhe në monitor, po, të shpjegoj disa gjëra. Po, më shpjego. Jemi akoma në linjën e balajazhit. Të lutem regjia po, edhe një herë. Po, ta kthej tek pjesa e parë. Tani po, se do të më ndihni, lutem regjia, sepse do ndalemi të flasim pak për konkretisht. Më kthen edhe një herë foton e parë. Që të ndalemi me Oltin, të themi balajazhi i famshëm. Mund të dëgjova që është, ky këtu, ë? Është balajazhi. Balajazhi, po. Kam vite që janë flokët kështu në fakt Alban, janë flokët me dy ngjyra që të tolerojnë të alternohen ndërkohë. Ktu jemi kafe me bjonde. Ktu janë të ngrohta. Para disa vitesh kanë qenë ngjyrat e ftohta më në mod. Por kjo është rikthyer përsëri tash prapë si ngjyrë. Është tendencë. Në verë po e ponjërë, sepse që ka bërë Alban, industria e modës ka vazhduar, ka punuar akoma stilistët dhe modës të flokëve, sa do që ka qenë pandemia, por ndërkohë ka ndalë trendet. Po, ka vazhduar akoma një kohësisht, si që dhe ne po e shifnim edhe në për fotot më parë. Të lutem regjia edhe njërë të fotot... Balajazhi. Po, balajazhi. Balajazhi. Kjo ka qenë ka vite Alban, që mund të dali në shatush, në ombre, zbret pak më poshtë, rikthehet më lartë. Është ngjyra tendencë të verës. Okay. Në pranverë verë. Kjo e kuqe. Është ngjyrë e kuqe si arancio, si ka dhe fije ndërkohë fije bjonde në të ftohtë si në roz, që ndërkohë këto fillojnë dhe bëjnë atë trendin. E kupton që japin, por jo të gjitha zonjat, e kupton? Se duat të dalin me kjo pjesa, jo të gjitha zonjat mund të eksperimentojnë, ë? Sepse jo të gjitha mund t'i bëjnë. Po mirë, shiko, realisht si ndan, sepse mund të viti kush tek ti, një zonjë, një zonjush tek ti, te zonja të rrimë së shumë, dhe të duat të bëj flokët ashtu. Ti i këshillon që nuk të shkojnë, apo pa tjetër, shkon... Pa diskutim që po. Ndërkohë, unë jam shumë atë pjesën e që mund të lidhet me karakterin, me formatin se çfarë profesioni ka, dhe është shumë individuale pastaj, se në qofë se nuk të shkon, nuk jam shumë ke trende dhe ke tendencat. Ti mund të marrësh i copës trendi tendence, por ta moderosh ose ta artikulosh në formën që çfarë mund të shkoj dhe zonjës ndërkohë, që ke, sepse në të kundërt fillojmë dhe stonojmë më pas, sepse një zonjë që ka një profesion e supozojmë të thjesht, ti nuk mund të ta moderosh më shumë se ç'duhet.
në qoftë se do jemi tek to parimet. Pastaj në qoftë se tendencat edhe dëshirat e zonjës do t'i doj t'i bëj, po patjetër pse jo, e kupton? Po mirë, okay. Por ne një këshill edhe ja japim. Patjetër që konsultohemi. Okay, patjetër. Shohim prap fotot, japim fotot e tjera sepse janë fiks këshillat, kalojmë tek foto tjetër tani, se duhet përfitoj edhe nga koha. Kjo këtu çfarë kemi? Kemi tek ngjyrat viol, të zbardhura roz, të zbardhura me biondër. Këto janë ngjyra shumë të bukura. Këto janë vështirë të realizohen në Albanë, sepse duhet jenë profesionistë të vërtetë që të realizohen ngjyrat të tilla, sepse si fillim duhet jetë floku komplet biond, ndërka. Dhe më pas ti mund t'i fusësh nuancat të tilla, por jo kushdo mund t'i bëj, sepse kur themi fjallën biond, kemi parë rëndomt, paru kërira, se nuk duhet flasë për kolegë, ndërka, për rëndomt që shohim që hape në çdo vend, kuptohet, dhe fillen të përdorin dekolorantin, është shumë i vështirë Albanë përdorin dekolorantin. Dhe kur shof sot, në 2021-in përdorin dekolorantin, dhe përdorin me volumet shumë të forta, djegin flok i këpusin, mua kjo më duket absurde, sepse nuk duhet të ndodhin më problemet të tila të paktën të flokët. Në fakt, një profesionist sigurisht e di shumë mirë se sa duhet vendosur dekolorantin, sa duhet ngjyra tjetër. Është nga më të vështirë. Është shumë e vështirë. Unë nuk e di, po kështu kam dëgjuar. Po, është nga më të vështirë dhe nuk mund të përdoret. Nuk mund të përdoret. Po këtu abuzojnë dhe përdorin me volume 40, që është absolutisht jo e rekomandueshme. Okay, në rregull, ja marrim këshilla të tilla. Kjo tani e kam parë shpesh këtë ngjyrë, pak si bakër i errët. Edhe prerja ndërkohë këtu është tendencë, është nga modelet e fundit. Këto janë prerje, ndoshta dhe asimetrike, po quhen dhe një kapelon i gjatë që quhen si prerje. Ose mesatarisht i shkurtër, flok i shkurtër i mesëm që quhet. Është tendencë kjo lloj prerje? Janë tendenca këto prerje, po. Për këto pranë vetë. Janë tendenca sepse duhet të jenë flokët e mesme dhe të shkatëruara, që të duken sa më sport, ndoshta sa më të reja. E kupton, është për zonjat, ndoshta edhe në moshë, por edhe për vajzat pse jo. Absolutisht. E kam parë që po për zonjat fillojnë duken pak më të çrregullta dhe më fresh, duken më ine, kupton? Okej, e kuptova. Ty në të ngjyra, të ca ngjyra tullë, që ndoshta dhe aty nuk e thekson dhe mirë në ekran, sepse varet si janë ngjyrat e televizorëve të tjerë, po. Dhe është si në qershi në tullë, por gjithmonë jemi tek balajazhi, tek fijet. Kemi nuanca që themi ngjyra është shumë e bukur, po ta vesh re ka nuanca të tjera që do të thotë floku si fillim lyhet i gjithë çokoladë dhe pastaj ti i fut fijet, ja ke fut ngjyrën ndoshta ose të kuqe, ose ja bën dhe arancë, ose dhe në portokall. Dhe ato siluetat e fijeve, ne na krijojnë mundësi që të themi çfarë ngjyre bukur ose sa flok i mirë që është. E kuptoj. Por ndërkohë dhe onde të tilla, të çrregullta, japin një format tjetër më fresh pamjes. Shumë e bukur ishte në fakt, me thënë të drejtën, bëj edhe në sy. Sepse kur janë gjithmonë ja, kur është bashkimi i dy ngjyrave, kur ka ondulacion të çrregullt, ondulacioni janë këto. Ondulacioni janë ondët. Okej. Okay. Krijon efekte që tregon një flok shumë më të bukur dhe ngjyra fillon dhe jepet më e qartë. Okay, sepse bëhen dy bashkimet e ngjyrave. Duket edhe më i shëndetshëm si flok, se edhe shëndeti i flokut është më i rëndësishëm. Po, pa diskutim, por gjithsesi jemi te flokët, kur flokët e reklamave aty janë flokë të shëndetshëm. Jo, mirë, okay. Sepse nuk mund të ketë flokut do shumë trajtime. E di. Por ndoshta një herë tjetër unë do vi do flas për trajtime bio që si mund të përdorim në zonat të shtëpia. Je i mirë pritur. Do të japim këto këshilla pse jo. Jam shumë dakord me ty, realisht mundohemi shumë që në program të japim këshilla të tilla. Kemi foto tjetër? Të komentojmë pak edhe një foto tjetër, pastaj kemi ca foto të tjera më interesante, pak më. Okej. Atëherë, është një mrekullisë. Edhe kjo është. Këto janë nuancat e violës, dhe ndërkohë i kanë janë futur pjesët bionde. Kemi nuancë viole të mbyllur në rrënjë. Po. Dhe më pas vjen e shkrirë me gjithë bionden dhe i është futur pak violete lehtë fare në bionden komplet që ka dalë një e hirt në viol, që quhet. Shiko, përgjithsisht, Olten, okay, kthehemi pak në studio, sepse kam pyetje të tjera për Olten. Përgjithsisht tendencat nga vijnë, tendencat sezonale? Tendencat janë industrit më të mdhajat modës kuptohet që janë në për Europë. Europa, pa, se të duja... Se... Shiko, trendet vijnë edhe nga Amerika, pse jo, sepse janë J.Lo, Kim Kardashian, Beyoncé, Rihanna, e tila, por si fillim ka lindur dhe ndërkohë vazhdon akoma, është Europa, mendoj. Është Europa e para. Pa, Europa. Ajo është kryesoria që ndikon. Me që më përmonde pak personazhet e njohur. A ndikohet edhe në Shqipëri nga personazhet e njohur shqiptare, trendi, moda? Pra nëse shef, nuk e di, kush më vinë në momentit tani, Gjensila Myrtezajn, apo Elvana Gjatën, apo këto vajzat e famshme, këngëtarët e famshme? Për showbizin shqiptar, vajzat të tilla, edhe pse jo, po.
ndoshta mund të jenë trende, kuptohet. Mm-hmm. Por më shumë luan Kosova se sa ne. Seriozisht, po, po, diskutim që po. Këngëtarët ose personazhet e... Personazhet publik, ndoshta dhe njerëzit e thjeshtë, pse jo, janë shumë më të moderuar. Janë më të guximshëm në pjesën e dukut ata? Po. Po pse çfarë na mbanë sipas mendimit tënd? Qësimi akoma. Nuk ta mendoj këtë gjë të ta them tamam tamam, mm. sepse varet në shtatë çështje karakteri ose s'kan dashur të ndryshojnë. Është çështje guximi mbi të gjitha. Mm. Po sovarët guxojnë më shumë. Guxojnë më shumë. Ti ke patur shumë personazhe, ja te kemi për shembull Greta Thunberg. Greta Thunberg që e ke bën një yll të vërtet, me thënë të drejtë. Ajo është një yll. Është realisht, po me dorën tënde pastaj bëhet edhe më yll. Faleminderit. Realisht është e vështirë Greta? Jo, fare, absolutisht. Ta lëty në dorë apo ka kërkesa? Është nga njerëzit më praktik. Shiko, ne konsultojmë me Gritën, sepse nuk duhet të abuzojmë të pjesa e paraqitjes, se duke pasur dhe i pozicion të tillë, kuptohet që nuk duhet të eksperimentojmë shumë. Por është nga njerëzit më praktik, dhe ne na duhet për Gritën para se të dalin në emision, vetëm një 10 ose 15 minutë, sepse angazhimet që ajo ka, dhe ne futemi direkt duke mbaruar shpejt e shpejt ndërkohë, sepse është gati për emisione apo për... E ftuar shumë me shpejtësinë e erës, sigurisht të shpejtë shumë. Me shumë shpejtësi. Pretendohet sikur mund të rihet gjatë me Gritën, po jo, 15 minuta vetëm kaq mund. Ashtu ë? Kalojmë tek foto tjetër, se kishte personazhe prapë të tjerë. Të shohim se kush është tjetër pas Greta Thunberg. Kjo vajza kush është? Vajza është një modele. Modele, okay. Shumë prerje interesante, shumë e bukur. Kalojmë tek personazhe tjetër. Zonja Eni. Eni Çobani. E famshme zonja Eni. E famshme. Është më e vështirë të rregullosh biondet apo brunet? Apo s'ka rëndësi fare kjo? Jo, e vështirë në pjesën e lukut, apo e vështirë si në karakter të biondet e këto? Jo, lukut, po t'as për lukun, për ta menaxhuar si luk. Jo, nuk e besoj, jo, nuk ka lidhje fare. S'kan lidhje? Jo, nuk ka lidhje, as bionda, as brune, jo, nuk ka lidhje. Okej, kemi një personazh tjetër, më jepni pak personazhet, ju lutem. Ka, ja tek është, gjithë mirësi. E mirë shumë, po. Okej. Kjo është Antoneta. Okej, shumë e bukur kjo vajza. O, Dasara. Dasara është super eksperimentuese në pjesën se unë e njoh Dasara. Po Dasara guxon. Guxon shumë, po, guxon Dasara. Madje po të kishte flokë edhe më shumë do guxonte edhe më shumë. Po prandaj s'ka flokë shumë, po, Dasara guxon, po. Okej, okay, shkojmë me një personazh tjetër se duat po kam edhe një pyetje pastaj në fund të bisedës për ishim diku pash edhe me Mariana Kontin, me Mariana Alesian. Okej, okay, Alesia Bami shumë? Po Alesia Bami. Okej, okay. Pse është bërë bionde? Po, po. Okej, okay, shumë mirë. Griten, është edhe Mariana Kondi, që është mikesh e imja dhe e jotja bashkë. Po, është një yll. Është një mikesh shumë e mirë. Është shumë shumë e mirë, kam përshtypjen të gërë dhe humorin, no? Gëzohesh shumë kur të vjen. Kur të vjen, o Fatmira Breçani. Po. Dada ime të puth dadën. Shiko, kam një pyetje për ty tjetër. A është e vërtet, tani ma thuaj të vërtetë, po, që parukerit janë vendi i thashatheneve? Ja, na doli Mariana dhe unë do të të përgjigjem. Ja, ja dhe Mariana si është? Një yll. Dhe ndërkohë është rinuar shumë, po, po ta vëshëre, po pra... dhe më vjen dhe më thot që të shmë ke bërë, thot. Ora, që ke bërë ti kësaj? Nuk më lë njeri pa më takuar në rrugë, thot, dhe më thot, ç'të bën olti ty? Hë? Ç'i bën olti kësaj? Asnjë gjë. Përveç se merrem, ndoshta i kemi gjetur pak pikat se çfarë duhet më tepër, e kupton, është pjesa e profesionit. Që ndoshta në vende tjera nuk ja kanë vënë këto pika dhe asnjë më tepër, e kupton? Por Mariana ndrin vetë, kuptohet, që ka dhe atë pjesën e brëndshme të humorit, sensin. Jo, realisht. Dhe ndoshta kur del bukur, ajo e shpreh më tepër akoma atë pjesën e brëndshme. E vërtet shumë, në fakt. Mariana të puthim, zemër, se unë e di që ti e ndjek programin her pas here. Të kthehem pak tek pyetja që të bëra. Pa. Realisht a është vend thashëthemesh parukeria apo jo? Alban, është krijuar kjo ide. E kuptoj. Është krijuar ideja, po ndoshta dhe mund të jetë, e kupton? Sepse me çka kam vënë unë, ndoshta mund të jenë edhe gratë që e bëjnë këtë, parukierët femra. Mendoj që favorizohen më tepër. Ndoshta vjen nga mungesa e punës, ndoshta vjen dhe një problem i veti që e kanë, ndoshta që merren me llafe ose janë mësuar të merren. Në sallonin ton jo, e them 100% dhe kjo është e besueshme nga gjitha klientët tona, se po flas publikisht dhe do ta thon në mos sot një moment tjetër patjetër pse jo. Do ta komentojnë. Do puqem diku. Po, do komentojnë këtë gjë. Por unë them që jo, tek ne në sallon jo. Ndoshta është fluksi i punës i tepërt, ndoshta unë jam indiferent ndaj kësaj pjese. Mund të bëjmë thashë teme të formatit që
mund të flasim bisedime që doli dje, për shembull Grida, doli Mariana. Në diskutime të tilla po, por thash e theme jo. Thash e theme jo. Është absolutisht jo. Unë kam edhe në parimin tim jo. Okej, okay. Ishte kjo pyetja ishte për fundim, si aperitiv. Po kam dëgjuar kudo, ëh, që merrem me thash. Pa diskutim. Edhe te Kosheria kemi filluar, domethënë është ai personazhi i parukierës, po me sa duket kam përshtypjen këtë drejt, kur mungon puna, me çfarë do merresh, me fjalë do merresh normalisht. Ulti faleminderit shumë që ishe sot program. Faleminderit shumë. Faleminderit audiencën tuaj të ABC-s. Faleminderit shumë. Kënaqja shumë që erdhe edhe shpresoj të më vish prapë. Gjithashtu sepse jo, me kënaqësi më të madhe. Dua të bëj disa tema që kam përshtypjen kanë interes shumë më për zonja që na ndiqet. Patjetër që po. Ne do jemi mirëpritur. Faleminderit shumë.